Nuk mund të thuar se cili e ka radhën të arrestohet pas Fatmir Mediut, Sali Berisha apo Ilir Meta. Ndoshta të dy njëherësh, sapo të vijë ky moment, do jetë në rradh Babloku me atë klanin tjetër që rrinë për parajsat fiskale dhe kazino. Se katër klane mafioze janë, apo jo? Po pse, i ka hije Fatmir Mediut ta çel derën e burgut në këtë fshat po? Pasi kemi 32 vjet që gomerët ecin për para kuajve. Fatmir Mediu në akuzë është fillimi i rrugës. Kur ti sekuestrohen pasuritë, fillon merr formë akuza e madhe. Prandaj ka rënë një hije e zezë për bigjit e lalgjit, që pritet të mbulojë gjithë zonën e pasuritë. Pra pasish ministrit milioner, të gjithë janë në rall, dhe mbajeni mend, se cili është më qypi thellë se se cili, prandaj prangat për Fatmir Mediun tërbuan Ilir Metën.